plas një debat ashpër mes Erjolës dhe Sarës, ku tensioni ndërmjet tyre shkon përtej fjalëve. Ata dyja përfundojnë duke u zënë fizikisht bashkë, duke tentuar të shprehin ndjenjat e tyre nëpërmjet gjestave dhe fjalëve të ashpra. Ky konflikt I hapur sjell një dimension të re në marrëdhënien e tyre, duke shfaqur tensione të fshehura që kanë ekzistuar ndoshta për një kohë të gjatë. Sara, në një përpjekje për të dominuar situatën, përdor fjalë kërcënuese ndaj Erjolës dhe I thot se ajo është njeriu më I ulët. Ky koment shpalli tensionet dhe rivalitetin e fshehur që ka ekzistuar midis tyre. Në anën tjetër, Erjola, megjithatë, nuk qëndron pas dhe përgjigjet me vendosmëri ndaj kërcënimeve të Sarës. Ky moment I zjarrt shpreh kontrastin midis tyre dhe forcon përplasjen e karaktereve të tyre. Shikuesit janë të angazhuar në këtë histori konfliktuale dhe presin me padurim për të parë se si do të shpëtojnë situatën apo nëse tensioni do të arrijë në një pikë kulmore. Kjo zhvillim I ngjarjeve jep një përmas më të gjerë emocionale dhe sjell tensionin në sipërfaqe, duke intriguar shikuesit për të ndjekur ngjarjet më tej.